Duke nisur nga muaj i ardhshëm, Franca do të reduktojë në 4 muaj kohën ndërmjet injeksioneve të dyta dhe të treta të vaksinimit kundër COVID-19 dhe do të kërkojë që njerëzit të tregojnë prova të vaksinimit për të hyrë në disa vende, deklaroi kryeministri Jean Castex. Hendeku midis injeksioneve është aktualisht 5 muaj, por qeveria franceze është e shqetësuar për përhapjen e variantit koronavirusit Omicron. Castex tha se festat e mëdha publike dhe fshekzjarët do ndalojnë natën e vitit të ri dhe rekomandoi që njerëzit edhe nëse vaksinohen duhet të testojnë veten përpara se të marrin pjesë në festat e fundvitit. Për të rritur presionin ndaj njerëzve për të vaksinuar, qeveria do të paraqesë një projekt ligj në fillim të vitit ardhshëm për të ndryshuar lejen shëndetësore të vaksinimit në një të tillë. Kjo do të thotë se njerëzit do të duhet vaksinohen për të hyrë në restorante ose për të përdorur transportin publik në distanca të gjata. Sipas rregullave aktuale, një test negativ i COVID fundit mund të shërbejë si lejë shëndetësore edhe pa vaksinimin. Castex tha se për të frenuar përhapjen e shpejtë variantit Omicron, nga e shtuna janë vendosur kuvizime në udhime nga Britania në Francë. Sipas kryeministrit, ndërsa vala e 5 e COVID-19 në Francë e drejtuar nga varianti Delta ishte afër kulmit të saj, vendi kishte regjistruar tashmë disa qindra raste të variantit Omicron dhe autoritetet shëndetësore presin që ai të përhapet shpejt dhe të bëhet dominues në vitin e ardhshëm. Në 3 ditë e fundit, mesatarja e rasteve të reja në Francë ka qenë mbi 50.000 në ditë.